Ky është Lars Rosen, shtetas suedez i cili për disa muajsh është duke u gjykuar në gjykatën e krimeve të rënda. Akuza ndaj tij është ajo e trafikut ndërkombëtar të armëve, pasi 32 vjeçari u kap në mori me 9 pistoleta të cilat tentoi të trafikonte në Gjermani. Por Rosen nuk është i vetmi i huaj që pret verdiktin e drejtësisë shqiptare. Aktualisht në gjykim ka dhe shtetas rumun, gjerman, italian, zviceran dhe kinez, duke bërë që gjykata e krimeve të rënda ti përngjaj pak a shumë një gjykatë ndërkombëtare. Ka fluks më shumë se sa vitin e kaluar, sepse deri tani kemi 2 persona që janë gjykuar tani me vendime dhe kemi 5 që janë në gjykim. Ndër këta është një malezez, një suedez dhe 3 shtetas rumun. Vjet kemi patur 9 gjithsej, gjatë gjithë vitit kemi patur vetëm 9 të gjykuar të huaj. Ambasada i ndjek hap pas hapi, ambasadat përkatëse shtetasit e tyre dhe këta zakonisht mbrohen nga mbrojtës të caktuar kryesisht nga gjykata. Pasi ata nuk mund të mbrohen me avokat të huaj, sepse ligji shqiptar nuk e lejon këtë. Veprat penale për të cilat ata akuzojnë janë kryesisht trafiqet e palishme, si ai armëve dhe i lëndëve narkotike. Gjykata u ka vënë në dispozicion avokat kryesisht, si dhe përkthyes, ndërsa nuk mungon interesimi i ambasadave të vendeve që i përkasin, përfaqësuesit të cilave i ndjekin pothuajse çdo seancë dhe janë në kontakte të vazhdueshme me shtetasit e tyre.